Në fushën e Maliqit, një nga më të mëdhat në vendin ton, janë ulur sipërfaqet e mbjella me kultura bujqësore. Sipas fermerëve, kjo situatë ka ardhur si pasojë mungesës së tregut dhe çmimeve nën kosto për prodhimet bujqësore. Margel Agolli nga fshati Orman i Bashkisë Maliq, pasi ka punuar për 25 vite në emigracion, vendosi të investojë në kulturat bazë bujqësore, por sot thot se çmimi i lartë i naftës dhe inputeve bujqësore ka rritur në maksimum koston e prodhimit. Neve nuk dem shpërblemi nga diku nëse na zë një fatkeqësi. Si breshër, ngricat që prishin atëre në lule, ujrat e shumta janë shumë lloj fatkeqësisht. Plus edhe çmimet e kultivimit janë shumë të shtrenjta, nafta, plerat edhe pesticidet. Fuat Orhan nga fshati Rembec është një tjetër fermer me sipërfaqe të mëdha të mbjella kryesisht me grur. Thelbi i kësaj është sepse kostoja e prodhimit është e rritur tej mase, duke filluar nga çmimi i karburantit, tek plerat kimike, tek shpenzimet e tjera dytësore, tek fuqia punëtore. Fuqia punëtore tani edhe nuk gjendet me shumë vështirësi sepse emigracioni, largimi ka bërë punën e vet. Çmimi i kostos të prodhimit me atë të shitjes është një paradoks ta mendosh që të shitet kilogrami i grurit me 28 lekë. Në të njëjtën linjë me fermerët është edhe specialisti i bujqësisë pranë Bashkisë Maliq, Kejdi Hasani, i cili pranon se këtë vit ka patur rënje të sipërfaqeve të mbjella. Fermerët po ulin kulturat bazë në fushën e Maliqit për disa faktorë kryesor. Një nga këto faktore është dhe çmimet e larta të inputeve bujqësore që janë në këto momente. 2 është konkurenca nga vendet e rajonit. Dhe treta është mos orientimi ose tregu nuk është i sigurt për fermerët e Maliqit. Nëse një vit më parë në fushën e Maliqit ishin mbjellë rreth 3800 hektar me grur, këtë vit sipërfaqja ka zbritur në 3500 hektar. Edhe të mbjellat me misër kanë rënë nga 4000 në 3800 hektar, ndërsa të kurrje kanë pësuar edhe sipërfaqet me patate.